Presidenti serb Aleksandar Vučić është betuar sot në kuvendin e Serbisë në mandatin e tij të dytë 5 vjeçar. Në fjalimin e tij në kuvend, Aleksandar Vučić është betuar si presidenti Serbisë duke filluar mandatin e dytë presidencial pas zgjedhjeve të 3 prillit ku fitoi raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale me 58.59% të votave të përgjithshme. Vučić, duke mbajtur dorën e djathtë mbi kushtetutën e Serbisë dhe ungjillin e Miroslavit, librin më të vjetër serb, shqiptoi tekstin e betimit ku përfshihet edhe Kosova. Betohem se do t'i kushtoj të gjitha përpjekjet e mia për ruajtjen e sovranitetit dhe të gjithë territorit të Republikës së Serbisë, përfshir Kosovën dhe Metohinë si pjesë përbërëse të saj, si dhe ushtrimin e të drejtave dhe lirive të njeriut dhe të pakicave, respektimin dhe mbrojtjen e kushtetutës dhe ligjeve, duke ruajtur paqen dhe prosperitetin e të gjithë qytetarëve, u shpreh Vučić. Kujtojmë se në parlamentin serb nuk ka asnjë deputet shqiptar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.